Rionvelia dhe Zëvendës Kryeministrja Belinda Balluku inspektuan punimet në kantierin e projektit për ndërtimin e linjës së re hekurudhore Tiranë-Rinas-Durrës. Velia dhe Balluku ndanë lajmin e mirë se ky projekt pritet të përfundojë në vitin 2024. Ne në Tiranë nuk do vazhdojmë me të pesta këto platforma edhe me këto trase. Në Tiranë do të vazhdoj vetëm një trase e trenit elektrik, një light rail. Kjo do thotë që treni do sillet me një shpejtësi duke qenë se futet në zonë urbane dhe do kemi edhe tre stacione të tjera, tek Josif Pashko, ke Jordan Misja dhe pastaj në fund bulevardit ri, ato që quhen City Stations. Pra për gjithë ata që kanë një shqetësim nëse do ketë mallra, jo, nuk do të ketë mallra. Ministre e Infrastrukturës Belinda Balluku sqaroi se treni elektrik do të jetë me një shpejtësi të moderuar, duke qenë se do të futet brenda në qytet. Ky është një tren elektrik i cili do të ketë një shpejtësi nga kjo pikë deri në Durrës 120 km në orë, ndërkohë që nga kjo pikë në Tiranë do të varioj nga 50-80 km në orë, pra siç tha dhe Erioni do jetë me një shpejtësi të moderuar, duke qenë sepse do të futet brenda në qytet. Projekti synon të zhvillojë transportin hekurudhor ndërmjet Durrësit dhe Tiranës, duke përmirësuar infrastrukturën dhe operacionet hekurudhore, duke garantuar sigurinë e lëvizjes, si edhe duke ndërtuar një linjë të re hekurudhore me aeroportin e Rinasit.